pak cili do tjetë libri që do të na sugjeroj sot. Mirë mëgjesines. Mirë mëgjes, Katerina, mirë mëgjes të gjithë lexuesve dhe shikuesve që na ndjekin. Faleminderit shumë që jemi ne edhe këtë mëngjes për të na sjell një tjetër titull. Duke parë, le të themi, një përshkrim prej teje, ndoshta dikush mendon se duhet jetë libri radhës që duhet lexoj. Besoj që kushdo që do të marrë në dorë këtë libër që do të sugjerojmë sot, ka bërë zgjedhjen më të mirë. Romani titullohet Jeta e gënjeshtër të të rriturve dhe na vjen nga letërsia italiane, nga shkrimtarja tashmë e mirë njohur me famë botërore, Elena Ferrante. Është një shkrimtare që për lexuesin shqiptar është e njohur. Ajo ka ardhur edhe me tituj të tjerë, ndër të tjera Saga Napolitane, një sag me 4 vëllime që ndjek Mikeshën Gjeniale, ka qenë një nga librat më të lexuar, mund të themi, të viteve të fundit. Tashmë ajo vjen me një tjetër titull që është pikërisht Jeta e gënjeshtër e të rriturve, dhe nga vetë titulli edhe pak nga kopertina na jep një grimc të asaj që çfarë do të ne të lexojmë në këtë libër. Romani do të ndjeki historinë e Giovanës, është një vajzë 12 vjeçare, e ndodhur pikërisht në këtë moshën delikate, do thoja unë, midis fëmijërisë, duke lënë pas fëmijërinë dhe duke hyrë në adoleshencë. Dhe në këtë moshë ajo do të gjendet pikërisht në kërkim të zbulimit të identitetit të saj, në kërkim të zbulimit të vetes. Dhe të gjithë ngjarjet do të vendosen në një qytet të trazuar siç është Napoli. Napoli atyre viteve ishte thuajse i ndarë si me thik në dy pjesë, në Napolin e sipërm, në të cilën ndodhej kjo klasa borgjeze veshur me këtë maskën e elegancës, dhe në Napolin e poshtëm, i cili konsiderohej si një pjesë e qytetit për të personifikuar vulgaritetin, ku kryesisht ndodheshin krimet, dhuna e tjerë. Në fakt, vajza jonë, 12 vjeçarja Giovanna, është pikërisht pjesë e kësaj klasës borgjeze. Ajo është rritur në një familje të mirë, baba i saj është një intelektual, por rënjët e tij vijnë pikërisht nga ana tjetër e Napolit, edhe pse një burr i formuar edhe i arsimuar, babai Giovanës vinte pikërisht nga kjo pjesë varfër e Napolit dhe ishte përpjekur të shkëpuste marrëdhëniet me familjen e tij përfundimisht. Në fakt, do tjetë Giovanna ajo që do të kapërcej nga një pjesë e Napolit në një tjetër, në kërkim të zbulimit të vetes, por në fakt ajo që do të zbuloj ajo janë pikërisht kjo jeta e gënjeshtër e të rriturve. Do të zbuloj se shpesh të rriturit ton disa përralla të bukura për ta transformuar realitetin, për t'u larguar prej tij. Dhe shpesh ata mashtrojnë apo vetë mashtrojnë për të përligjur veprimet e tyre. Në fakt, romani është një libër mjaft tronditës, edhe unë do të lexoja vetëm fjalinë e parë për të kuptuar që në rreshtin e tij të parë ky libër i jep lexuesit një shkundje dhe sjell në një botë tjetër. Shikos t'i hapet libri. Dy vjet para se të largohej nga shtëpia, i mat i tha si me ëmë se unë isha shumë e shëmtuar. Pra vajza e vogël dëgjon këto fjalë që i thot babai i saj, sigurisht ajo i mban mend kështu, dhe fjalët fiksohen në kujtesën e saj dhe bëjnë që kjo të jetë ajo përballja e parë e saj me të vërtetën, me realitetin më saktë. Edhe do t'i shëmbet ajo figura dhe ajo adhurimi që ajo kishte ndjerë deri më atëherë për teatrin. Dhe teksa ja t'i largohet përfundimisht nga shtëpia dhe i thot këto fjalë të ëmës, Giovanna nis atë përballjen me realitetin dhe të vërtetat e jetës. Në pak libri është një, i gjithi është një përballje dhe një, do thoja unë, një strukturë e thellë dhe analizë e thellë e personazheve, duke i bërë ata shumë të vërtetë dhe shumë transparent. Dhe pikërisht këtu qëndron edhe e bukura e romanit, edhe ajo fuqia e penës së kësaj shkrimtareje, sepse ajo është shumë transparent, është shumë e sinqertë dhe leximi bëhet gjithashtu shumë i rrjedhshëm.
Dhe unë do doja të ndalesha edhe pak tek vetë shkrimtarja Elena Ferrante, e cila është një pseudonim në fakt, nuk është emri vërtet i autores, dhe ajo e ka ruajtur shumë me fanatizëm këtë anonimatin e saj. Vite më parë, jo pak kohë më parë, gazetaria italiane investigative u vu pas për të zbuluar identitetin e Elena Ferrantes dhe arriti në fakt edhe në një emër. Arriti të zbulonte se kush ishte ajo, por ajo vetë u shprej që nuk do të jepte asnjë intervistë dhe nuk do të deklarohej, nuk do të fliste në emrin e kësaj shkrimtareje. Dhe madje edhe vetë lexuesit u kthyen kundër gazetarit që arriti të zbuloj emrin, sepse ishin shumë të gatshëm të pranonin dhe të respektonin vendimin e shkrimtares për të ruajtur anonimatin. Dhe pse është ajo kaq e ngurtë për të mos dalë publikisht? Elena Ferrante shprehet që një libër kur botohet, ajo nuk i përket më shkrimtarit, por i përket lexuesve, dhe janë lexuesit atyre që i mbetet për ta shijuar këtë libër. Kështu që ne sot kemi sjell një libër që i përket lexuesve, edhe unë shpresoj shumë që kushdo që do ta marrë në dorë do ta shijoj shumë këtë libër. Të falenderoj shumë për përshkrimin, jo vetëm të librit, por edhe disa detaje në lidhje me shkrimtaren që e njohin edhe lexuesin, teleshikuesin ton, që të ndoshta të krijoj një ide edhe për atë që e ka shkruar këtë vepër. Kështu që të falenderoj shumë. Ishte shumë kënaqësi për të gjitha detajet që na tregove. Shumë faleminderit, kënaqësi edhe për mua. Të përshëndes, ditë bukurinës. Faleminderit.